Vjetori është gjithmonë më i bukur fal botimeve Living. History feste, ide zbukurimi, receta festive, tradicionale dhe moderne, të përgatitura me dashuri nga shefa tan. Festat nga Living është i pari dhe i vetmi botim në Shqip dedikuar atmosferës të festave dhe një dhuratë e veçantë për çdo që jeton dhe feston bukur. E gjeni në çdo pikëshitje Konad, Adrion dhe çdo librari tjetër.